Atër i mirëkthyer në këtë pjesë të fundit e misionit Pastel, ku ne sot do të flasim për një sukses të korur nga KF Bashkimi, pra klubi futbolistik Bashkimi, ata të cilët kanë dalë kampion të ligës së tretë, tashmë janë plasuar në ligë të dytë të futbolit vendor, dhe për këtë sukses do vi këtu me mua të flasim në studio, zotri Muhammer Rustemi, trajner, mund të vini në studio, Burak Hyda, drejtori klubit, Samir Kurtaj, futbolist, mirë se erdhët. Si dhe Egzon Aziri, gjithashtu futbolist, mirë se erdhët. Shëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Mund të akomodoheni. Atëherë edhe një herë mirë se erdhët në studion e emisionit Pastel. Si jeni me emocionet shu me kamerat? Emocionet kanë kalu. Ato i kishim atë ditë. I kishim atë ditë, në futbol. Atëherë fillimisht do doja t'ju uroj fitoren e kampionatit të tretë dhe plasimin në kampionatin e dytë. Si jeni të kënaqur ose jo? Ti janë me trajnerin të parë? Po, marse jemi kvalifikuar në ligën e dytë, normal që jemi të kënaqur, edhe ta jo pak, po tepër të kënaqur. Pas kaq shumë kohësh përsëri klubi futbollistik Bashkimi, sikur ka filluar ti rikthehet shkëlqimi, ç koment keni për të? Po, komenti im është se futbolli shqiptar të në qytetin ton, një kohë të gjatë, nuk ka qenë, po nga dalë, filloj edhe tash e kthej edhe atë kohën që ka qenë edhe më herët. Dikur. Okej, okay. Gjithashtu e kemi Egzon Azirin, si gola shënue si ekipit. Egzon, sa gola e numrove këtë vit? 21 gola. Pa, ja vërtasi, regji, a, po e këzon. Okej, okay, Samir Kurta, gjithashtu futbolist. Po. Samir, mirë se erdhe në studion e Sen Pastel. Mirë se gjitha, falim dhe vërtesën. Më thuaj pak, si është ndjenja që ti jesh kampioni i Ligës 3 me KF Bashkimin? Dhe ti jesh pjesë e këti suksesit e klubit futbolistik Bashkimin? Ndjenja është shumë, së përdi që farë temë, është shumë e papërshkrume. Po, na ka munguar si do më thënë, si shkëlqimi si ekipit. Shkëlqim, po. Dhe mendoj që me punën që përbojnë kryesia dhe stafi teknik, do me thonë, mendoj që do arrim shumë manalt. Dekord. Gjithashtu edhe drejtori klubit Burak Hyda. Burak, më thuaj e pritë që do shpallesh i kampion të vitës. A, ta thëmë drejtën, isha i bindur që do të plasohemi ligën e dytë, nga që trenjeri jonë i shkëlqyshëm, arriti që t'i përgatis vetarët maksimum, dhe t'ja dalmi që t'plasohemi ligën e ditë. Falemderoj stafin ton, kryesin, po socialisht Armand Destanin, kryetarin e klubit, që ka bënë të mundur, për t'arrit këtu ku jemi sot. Di që ditën që u shpallët kampion, unë rastisht ndodha në Kumanov, edhe fest e jashtëzakonshme në përqytet në Kumanovës, me lodra, me këngë, me gjitha. Ishte diçka e para pregaditur ose ndodhi diçka spontane? Jo, ishte spontane, se ne ishim duke ardhur duke festu rrugës, festu në pak edhe në Tetov, në i falenderoj edhe tetovarët, në kanë pritë shumë mirë. Se kemi pritë, do më thonë atë pritin Kumanov. Kër arritëm Kumanov, në thërën hajtën në shesh të shkojmë, edhe pa pritë kër i pangu, ishim në një numër i madhë. I falenderoj gjithë tifoz të Kumanovarë, që në kanë përkrahë maksimum, po sa qërësë edhe i lirët të fosë tonë, që s'në kalon asë një ndeshje, nga Liga e 4 në deri tani, pa ardhë asë një ndeshje, ndash vendas të temi, ndash musafir. Ja, kemi edhe këto momente fotografin që qarkullon, janë këto fotografit e klubit, do doja, në që se në momentin që do rikthehet për sëri fotografia me kupën, do doja që të ndalonim për të komentuar regjia në që se mundet. Atër, trener, më thuaj, ju vetë, sa ishit i bindur që të shpalleshit kampion këtë vit dhe a e kishit këtë pritshmëri për të shpallur kampion, sepse ju keni qenë, le të themi, ajo pjesa finale e cili keni prekur gjithë përzjedhjen e lojtarve, formacioni dhe gjithë shka ka ardhur, le të themi, nga duart e juaja. Po shikoni, ne prej fillimit të këti kampionati, si në vjesht, po edhe në pranverë, synimin e kemi pasë që të shkojmë në ligën e dytë. Dhe me një punë dhe një falenderim të lojtarëve,
që kanë qenë gjithmonë të rregullt si në ushtrime, kanë qenë të përgjithshëm si edhe në lojë, edhe me rezultat të bindshëm kemi kalu sezonin diku me 26 fitore, 3 humbje dhe 1 barazim. Edhe finalen mund të them se unë gjithmonë i kam thënë se mase kemi ardhur këtu edhe ajo është e jonë, s'ka ku shkon. Që mendim keni për, nuk e din që ose është hedhur shorti për tre ekipe që këshin ngelur, që mund të plasohen edhe ata në Ligë 2? Është... Tash para se ty me pamë se ishin vetëm vllaznimi nuk ishë kvalifiku. Vetëm vllaznimi nuk ishë kvalifikuar. Ose këtë doja të thoja që mendim keni vllaznimi do mund të kvalifikohet ose jesë përta e patët për balje direkte. Dëshira ka qenë e jonja që edhe ato të kvalifikohen, po fati e ka deshë edhe nuk Nuk arrit. Okej, okay. Egzon, më thuaj, që mendim kishe kur filloi kampionati, e pritë që dhe është gëleshënu e si ekipit ose jo? Kam drejten, gjithmonë kam ndru të për klub, një me pak shumë vona, mo javleti. Mendoj që çdo komandovar e kanë zemër këtë klub, edhe besoni se veç që kom ofru klubit, kur o kanë, kur kom kuptu që dojnë më pregadit për me shku në Ligë 2. Për të vesë për para, në? Më jenë taku me kryetarin, trenerin, edhe ju kom më fru vetë, sepse fim fëmije, kom djekë këtë klub, edhe dhe që më dhe mundësia. Sa ko ka që u bërë pjesë e klubit bashkimi? Sa ko ka që u bërë pjesë e Ligë 2? Një vit. Ka një vit, me thënë nga fillimi sezonit? Po, nga fillimi sezonit, e erdha prej Ligës 2, edhe... Samir, më thuaj, cilë është pozicioni që lozni në ekip? Unë e luaj si numër 7, sulmues. 7, shi, sulmues. Sa e ke pasur të vështirë që të përballesh me kundërshtarët e Ligës 3? Ka qenë përballjet në Ligën e 3 shumë sfiduese për ju ose jo? Sepse sulmuesi është ai i cili ndoshta më shumë përballet me mbrojtësit edhe i kato përplasjet të ndaja të mundshme. Ka qenë vështirë, jo dhe e lehtë, por përgatitjet e bojnë të vetën, domethënë kemi qenë si unë dhe Egzoni, do më thënë që lunë krahën tjetër, kemi qenë pregaditur maksimum dhe nuk ka qenë edhe shumë e vështirë, po do më thënë ja dolem. Sa gola numroni ju nga kjo kampionat? Unë numroj 14 gola. 14 gola, dakord. Cili ka qenë goli joti preferuar ndaj cilit ekip e ke si golin që në bështa ka përmbushur më shumë këtë vitë? Dhe me thonë, golet që kam shënuar, dy gola në një ndeshje, ishte kunder Rashtak. Dhe me thonë, që aty hyra nga pankina, dhe shënova dy gola, dhe aty ishte, dhe me thonë, momenti më i mirë, edhe një shtytje për loja tjera që do vazhdoj të jap gola. Dakord. Atër, Burakju si drejtori klubit, me intereson di, cilat janë planet tani për të vit që po ofronë, sepse normalisht do duhet të ndërmerën ndoshta masa të reja me pëlqim hene trajnerit për shëjtarë të ri, për ndoshta largime dhe blerje të reja në ekip. Kemi pas takime sot mëngjes me kryetarin e klubit Armen Destanin, se ai kishte një takim me komunën tonë për disa planet të arshme. Do të bojmë disa ndryshime në klub, si në staf, do të azgjerojmë stafin pak më shumë, se li ka ditë li punë edhe nga gjë më tepër. Lojtarë e lëmë fjallën të rënjerit për atë pjesë, ne si kërësi besojmë të rënjerit tonë edhe nga lëmë dorë ati. Ja keni lënë komplet në dorë trenerit. Se vetë puna të regonë se kur nga ka pru, edhe si në nevoj për, dhe ja lëmë dorë ati për të vendosë për kanë dojë bjera, për kanë dojë largoje, a e di mësë mirë dhe sa i ka punu me ta. Trenerë, ndoshta momentalisht është herët për të folur, por ndoshta për ju nuk është dhe herët, keni bërë ato pikasit e juaj atletarve të ri që mund të t'i bashkangjitën ekipit edhe? Po pa tjetër duhet të bëjnë ato, po unë e kam besimin se qyteti jonë mujtet dhe mundet me futbolistët e rrethit tonë në dikun të bëjë gara edhe tjetë në plasman dikun ka mesi të vedhe, se në qofë se jipët edhe rasti edhe ka aspirata në tjetër mënyrë që qëkojmë më naltë, duhet pak edhe të përforsohme me 3-4 përforcime edhe të mendojmë për atë që e kemi edhe sinimin tjetër, të këthejemi ku e kemi pas vendin.
Çfarë do të thuash me këtë kthemi kur e kemi pas vendin? Që mos ta them unë? Vendin e kemi pas gjithmonë në ligën e parë dhe dalim në Europë. Dalim në Europë. E shikoni e si të mundshme për sa vjet mund të shikoni veten tuaj kampion, ndoshta le të themi të ligës parë. Ose të u pyes njëherë për ligën e dytë. Po, unë me mendimin tim tham se pak derisa mobilizohet ekipja, gjendja financiare e klubit e disa tjera gjana, disa vite duhet pak të jemi në ligën e dytë kur të vjen momenti pse mos ta shfrytëzojmë. Më thoni, kush janë mbështetësit më të mëdhenj të klubit? Megjithëse çdo gjë ka të koston e vet, edhe normalisht duhen mbështetës, sponsor ose persona të cilët i qëndrojnë brapa gjithë harxhimeve dhe gjithçka që është e nevojshme. Kemi sponsor mjaft. Tani kanë edhe shumë sponsor tjerë që kanë dashur të më ndihmojnë për klubin. Kanë pasur vëmendjen ta shohin sa do kalojmë ligën e dytë apo nuk do kalojmë. Tani ne e bëm atë që e bëm, u plasuam në ligën e dytë, dhamë atë besimin të gjithë sponsorët që ne mund t'ja dalim. Po jo vetëm, me gjithë komunavarët edhe ata që e dojnë bashkimin. Se bashkimi është brand, nuk është thjesht një klub. Ka historinë e vetë, njef gjithë troj shqiptare njofin. Jemi në ndër ekipet i parë shqiptare në Maqedoni, që fitoj kupën e Maqedonisë. Se është histori ajo, për shqiptarët në Maqedoni. Shpresoj që sa ma shpejt të nkadrojmë edhe ligën e parë, pa, ashtu dhe dalim në Evropë, se nga ka hi e atë njëve. E thoni nga ka hi e këshu, ose me tifoz lëk? Me tifoz lëk edhe me ekipin tonë, si klub. Se meritojmë ati. Dakor. Se jemi vanu shumë për këtu ku jemi. Atër, e gëzon dhe Samir, më thoni kush janë ndoshta lojtarët që i keni më për zemër në ekip, nuk dyshoj që gjithë jeni një ekip si familje, po persona që ndoshta më shumë të ju kanë asistuar ju për të bërë gjithë gola, sepse bashkarisht numëroni diku 35 gola në qëfëse në gabe, po? Oh. Samiri, ose Egzoni, në kërdo të lasi, po, okej, okay. Egzoni. Asë shtirë nuk mund të veqoj asë një, po kemi... Kush është personi që të ka asistuar më shumë, këtë aspekt, në aspektin profesional, nuk flasim në atë lidhjen shpirtërorë ose shoqërore? Asë shumë të asistit që kom prej mërgimit, mërgim Lutfijo, që është një lojtar perfekt me sfuqishor. Besoj që edhe vendimin atina me asistet edhe unë edhe Shamiri, Samiri, kena shënu shumë gola. Ka ndë një gol që ja ke dedikuar? Po, gjenë në ndeshën e balotajit për lartë të Rostemit, i cilë është me aftësi të kuvizuara dhe golin e pari dedikova atina. Është një tifoz i flakt i bashkimit, ishte prezent në stadion dhe të tohë dhe goli ishte për atë. Dakor. Samir? Për ty kush ka qenë personi që t'ka asistuar më shumë ti nga bashkëlojtarët që në një farë formë ja di për nder që t'ka pasuar, ju ka besuar topin juve që pas taj keni përfunduar në rjetë? Dhe me thonë, është po i njëti lojtarë, është Mërgim Lutfiu, që është një mësfëshor shumë i talentum dhe i mrekullushëm, që ka një vizion shumë të mirë, dhe do e veqoja dhe Hasan Bilalin, dhe me thonë, dhe nga i ka marë asiste, dhe me thonë, dhe më thënë 2-3 gola, 4 apo nuk për e majmë mend, po dhe më thënë do e veqoja pak Mërgimin dhe Hasanin në këtë pytje. Në këtë pytje. Ti ke pasu në i gol që ja ke dedikuar dikujt personit të në tafërt familjes ose rethit shoqërisë? Të gjitha golet dhe më thënë janë dedikim majspari për familjen, për ekipën, apo për tifozët, i lirët që i kemi të mrekullushëm. Dhe më thonë, të gjitha golet janë dedikim për ata, nuk e rëshë, dhe më thonë, për ndë një. Person specifik. Pa. Trener, nuk mund të ri pa ju nga smuar pak, më thuaj, kush është lojtari që të kanë dëgjuar më shumë ti? Dhe kush mund të ke qenë nga gjithë ekipi pak si më i lasdruari, ose pak më përtacë, le të themi në këtë aspekt? Mund të them një se une kam pas në disponim 26 lojtarë. Të gjithë 26 lojtarë kanë marrë pjesë në këtë kampionat dhe të gjithë dhe ju ka dhënë minutazha me lojtë pa ku e ka pas kohën, ku e ka pas shembull ekipin që ju dashtë. Unë e kam bënë disa që sam kalkulimet mija dhe të gjithë kanë lojtë. Po gjithë ku të thashë edhe maherët e kanë kryo obligimin si duhet. Po edhe pse lasdrojnë nga njerë, e kanë edhe të drejtën të lasdrohen, shembull, ka rezultat. Po nuk lasdrohen kur është rezultati 0-0.
E, se bën 3-0-4, ne t'lazrojt, pak, ne t'a bën atë... Se dhe une vetë kam qenë futbolist, që di këtë gjona, po. E ke di kënd që e keme të preferuar? Për... Qfar me... Nga lojtarët. Një nga lojtarët që mund t'a kesh më të preferuar, ose më raport më t'afërt. Me gjithë kam raport. Me gjithë njëjtë? Me gjithë njëjtë. A dikush që s'dëgjon shumë trajnerin ose është më i lazdruari? Ose janë lazdruar vetëm raste të veçanta? Janë raste të veçanta, s'mujta veçoj asnjë. Nuk e mund. Nga këta të dy që kemi në studio? Këta. Këta janë të lazdrum jashtë kur i shoh edhe ikin prej mua. E ndrën rrugën, thua. Okej, atëherë unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e misionit. Pastaj le të uroj që të sukseset të tilla të vazhdojnë të ju pasojnë edhe në ligën e dytë, pse jo të shpallni kampion të ligës dytë që të kemi dhe skuadrën e 6-7 në ligë të parë të Maqedonisë si skuadër shqiptare. Faleminderit shumë, faleminderit edhe për thirrjen që keni bën në studio. Faleminderit edhe në veçanti, faleminderit Muamer Rustemi, trajnerit, Egzon Aziri, gjithashtu futbollist, si dhe Samir Krutaj, futbollist, si dhe drejtori i klubit Burak Hyda, ju faleminderit edhe njëherë për të që ndatë kohë ishit pjesë e emisionit Pastel dhe për të ndarë suksesin tuaj dhe momentet tuajat nga ky sezon futbolistik me ne si emision Pastel, televizion 21 dhe gjithë ata të cilët na ndjekin ne. Të faleminderit shumë. Faleminderit shumë.